Mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Policia e Kosovës ka arrestuar shefin e zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjurić, i cili nuk ka përfillur ndalesën e lëshuar nga qeveria e Kosovës dhe ka hyrë në Mitrovicë pa leje. Në vendin e ngjarjes, faktikisht njësia speciale e Kosovës, njësia rosue, ka sjellur atë në Prishtinë. Në vendin e ngjarjes është kolegu Batir Cakolli, me të cilin do të lidhemi tani drejt për drejt. Batir, na përshkruaj pak situatën e momentit kur Gjurić u sol në stacionin policor të Prishtinës. Po, para 10 minutash, 40 minuta ashtu, policia e Kosovës, njësia Rosu, ka sjellur nga Mitrovica Marko Gjurićin këtu në stacionin qendran në Prishtinë. Normalisht të lidhur me pranga dhe këtu kishte shumë qytetarë, por policia në këto çaste veç e ka marrë Gjurićin, është duke marrë Gjurićin në pyetje dhe si pas informacioneve, pas paralajmërimeve të ministrit të jashtëm se nuk u zotë i pale, a e bërë këtu dhe tash faktikisht është arrestuar dhe gjendet në stacionin qendra. Këtu para 15 minuta është e bllokuar nga policia e Kosovës e tërë rruga rreth policisë. Ai u sol me mjetet të blinduara dhe më pastaj u dorzua në qendër, në stacionin qendra, dhe në këto qase, si pas informacioneve, po merret në pyetje. Nuk ka informacione se a do të lëshohet, apo do të dëbohet deri në Mitrovicë, apo në një pikë kalim të tërgovitar, mirë po si pas të gjitha gjaseve, a do të përbalet me ligjin, dhe si pas i policisë, ta shetutje në dore kanë prokuroria dhe gjyqësia. Se çfarë do të ndodhë, ne do t'ju informojmë me kohë. Do të mbesemi në kontakt që të informohemi gjatë këtij edicioni për zhvillimet që pasojnë pas arrestimit të Gjurićit dhe se lidhur me vendimin që do të merret pas arrestimit të tij. Përndryshe, institucionet e Kosovës nuk lejuan sot më herët hyrjen e dy zyrtarëve të lartë të qeverisë së Serbisë, pra Aleksandar Vulin dhe Marko Gjurić në veri të Mitrovicës për të penguar hyrjen e tyre pa leje, atje shkoi njësia speciale e Kosovës Rosu. Situatën e krijuar në mes të Kosovës dhe Serbisë për shkak të mos lejimit të vizitave të paparalajmëruara të disa zyrtarëve serb në Kosovë e shpjegoi zëvendës kryeministri, njëherësh ministri i punëve të jashtme i Kosovës, Begjet Pacolli. Nuk ka asnjë arsye që zoti Vulin të vjen në Kosovë dhe të propagandon dhe të nxit urrëtie. Dhe atë ne kemi refuzuar. Vukosavljevic, ministri i kulturës, i cili ka kërku leje që të vjenë në Kosovë, dhe ka pas një rrut e cila është dashtë respektuar, një pikë kufitare. Kosova, si normalisht, ka dërgu protokollin e vetë dhe për cilin e ti, ne kemi pritë, ai nuk ka ardhë. Mirë po, ai është paraqit në një pikë krejtësisht tjetër, onën e kundër të Kosovës, dhe normalisht ai nuk ka pas leje që të hynë atje. Për mosafirët e lartë që vinë nga Serbia, Kosova kujdeset edhe për sigurinë e tyre dhe për shkaqeve të sigurisë, ati i është refuzu hyrja dhe i është thonë që të bënë një kërkesë dhe të regonë definitivisht ku po donë me hy, një arinjë ose në merdarë. Dhe kemi rastin tjetër të zotit Gjurić, udhëheqësi i zyres për Kosovën në qeverinë e Serbisë, ne i kemi thonë ati se duesh të respektojsh normat, duesh të kërkosh një leje 72 orë për para. Do të thëtë ne kemi marë kërkesen e ti, ne nuk kemi mund, si që ka pretenduaj me leju që të vënë sot, edhe pse ja kemi të rejtë vrejtën që të vjenë dhe musë të nëzitë u rejtje, ata të t'i bojnë kërkesat, ne do t'i përgjigjim kërkesat si mbasë marveshët që kemi me Republikën e Serbisë, marveshe, se la t'jo mbo në facilitimin bikqyren e bashkësisë evropiane. Pas shkuarjes së njësitit special intervenues të policisë së Kosovës në veriun e vendit, policia bëri të ditur se në kuadër të autorizimeve dhe kompetenca ligjore ka ndërmarrë veprime në drejtim të dislokimit të njësive përgjegjëse në terren në pjesën veriore të Kosovës, me qëllim të zbatimit të vendimit të qeverisë për të ndaluar hyrje në Kosovë dy zyrtarëve të lartë qeverisë së Serbisë, Aleksandar Vulin dhe Marko Gjurić. Policia po ashtu bën të ditur se vizita e lejuar e ministrit të kulturës, Vladan
Ramazan Vuku Savljevic. Ka qenë planifikuar të realizohet në pikën kufitare merdare që lidh Kosovën me Serbinë, mirë po e njëjta nuk është realizuar në atë pikë kufitare, por në pikën kufitare Jarinjë në veri të vendit dhe i njëjti pasyres në Kosovë nuk ka vazhduar tutje për në veri të Mitrovicës, por është kthyer me vetë dëshirë mrapa për në Serbi. Ndaj zhvillimeve të sotme në veri, ka reaguar edhe zëdhënësja BE-s Maja Kocianqiq, e cila ka vlerësuar se të gjitha çështjet me interes të përbashkët duhet të zgjidhen përmes kornizës së dialogut dhe në frymën e vazhdimit normalizimit marrëdhënieve. Ka një marrëveshje që është arritur përmes dialogut sa i përket vizitave zyrtare dhe të dy palët duhet të sillen në përputhje me këtë marrëveshje, ka vlerësuar Kocianqiq përmes një njoftimi dërguar mediave. Kocianqiq po ashtu ka shtuar se çdo mosmarrëveshje lidhur me këtë duhet të zgjidhet përmes dialogut dhe jo përmes ndonjë përshkallëzimi të çfarëdo lloji. Për çështjet e dialogut me Serbinë, presidenti Hashim Thaçi sot ka pritur në takim kryetarin e kuvendit Kadri Veselin dhe kryeministrin Ramush Haradinaj. Sipas komunikatës nga presidenca, në këtë takim është biseduar për zhvillimet aktuale në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Sipas komunikatës, tre udhëhecit e institucioneve janë pajtuar të krijojnë një grup punues të gjerë institucional i cili do të bashkëpunojë me ekipin menaxhues dhe me misionin e OSBE-s në Kosovë për hartimin e statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe vendimet e gjykatës kushtetuese të Kosovës. Në Kosovë po qëndron për vizit Ministria e Austrisë për Evropë Integrim dhe çështje të jashtme Karin Knesel, e cila tha se pas ratifikimit të demarkacionit me Malin e Zi pritën rezultate konkrete edhe për kriterin tjetër luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Homologu i saj kosovar Bexhet Pacolli këtë kriter e quajti pothuajse të përmbushur. Pas pritjes që i bëri homologu i saj kosovar Bexhet Pacolli, ministre e Austrisë për Evropë Integrim dhe çështje të jashtme Karin Knesel në konferencën për gazetar për shëndeti në gjuhën shqipe. Jam këtu Kosovë, ju falenderoj për një kritikë. Disa ditë pas ratifikimit të demarkacionit, krye diplomatja austriake vuri në papunën që duhet bërë tash në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në këtë drejtim për pas demarkacionit me Malin e Zi, duhet të ketë edhe rezultate të dukshme në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Edhe këtu e di, si që më kanë njoftuar zotri ministër jashtëm Pacolli, si qëfar është arritur në këtë aspekt, dhe është një fakt mirë po prap se prap ka ende gjëra që duhet bërë për të treguar që Kosova këtu është po vepron arsyshëm dhe prandaj ka sigurisht edhe disa pengesa. Ky kriter, si pas Ministrit të Punëve të Jashtme të Kosovës, Bexhet Pacolli, po thuaj se është i plotësuar. Kushti tjetër, i cili po thuaj se është i përmbushur, unë kërkova nga homologja që të ndihmoj Kosovën në procesin e matutekshëm të jetësimit të drejtës universale të kosovarve që të udhtojnë edhe ata si kurse tjeret pa viza. Kur uroj për kalimin e marveshjes për demarkacionin, ministra austriake uroj edhe për, si shta, formimin e ushtris, por me njëherë kërkoj falje për këtë gafë. Unë mund t'ju uroj edhe për shëndrimin e FSK-s në Forcën e Sigurisë e Kosovës. Më falni, kjo ende nuk qenë ka bërë, kërkoj ndjesë, ka qenë gabimi imi, ndështëta unë fillova të flasë më shumë se sa që është bërë, mirë po e di që dhe në atë aspekt janë bërë arritjet të ndryshme, por unë fola pak para kohën ndështëta. Pra procesi i cili është shumë i ndihshëm, e di, mirë po ju uroj për gjitha ato që keni arrit në këtë drejtim, e kam të qartë që është një temë shumë e ndjeshme politike. Ministri Pacolli po ashtu informoi homologën e tij për dialogun me Serbinë, për cilin tha se do të arrijet një marrëveshje me Serbinë që nënkupton se do ta njohë Kosovën.
Ekipin e ri do të udhëheqë presidenti, do të jetë një ekip i ri, i cili do të jetë jo vetëm i presidentit, po sigurisht do të ketë edhe pjesëtar të parlamentit, shoqërisë civile, dhe objektiva kryesore do të jetë kontrata e paqes. Në këtë konferencë, Pacolli kërkoi votën dhe mbështetjen e Austrisë për antarësim në Interpol dhe ta ndihmoi Kosovën, që ta njohin edhe 5 vendet e Bashkimit Evropian që nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Ministri i Austrisë për Evropë, Integrim dhe Çështje të Jashtme, Karin Kneisel, u takua pasdite edhe me presidentin Hashim Thaçi dhe kryeministrin Haradinaj. Këshilli drejtues i Teatrit Kombëtar të Kosovës shkarkoi nga detyra e drejtorit të këtij institucioni regjisorin Agim Sopi. Ky shkarkim sipas Sopit është ndërhyrje politike, ndërsa Këshilli drejtues thotë se ky vendim erdhi si rrjedhojë e mosbashkëpunimit mes tyre. Si duket, mosmarrveshjet e shumta mes Këshillit drejtues të Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe drejtorit të këtij institucioni, regjisorit Agim Sopi, rezultuan me shkarkimin e këtij të fundit nga detyra e të parit të institucionit më të rëndësishëm të kulturës në vend. Ky vendim, sipas udhëheqësisë së Këshillit drejtues të Teatrit Burbuqe Berishës, ka ardhur si pasojë mosbashkëpunimit të regjisorit Sopi me Këshillin që Berisha e udhëheq. Zoti Agim Sopi ka bërë shkelje të rënda vazhdimisht, do më thonë mos përfilje shumë të madhe të Këshilli drejtues, po dhe të detyrave. Nuk e ka repertu, nuk e ka realizu repertorin e 2017. Në një farë forme nuk ka korespondu me neve. Dhe në fakt, edhe kur ka ardhë ditë e repertori, do më thonë ka shpif, mandej, gjana që kanë qenë pa vërteta, duke shtin lajthitje autor të ndryshëm. Ndërsa në anën tjetër, regjisori Sopi tha se ky vendim është politik, ashtu si që si pas ti është edhe vetë organi që e ka ekzekutuar këtë vendim. Në Kosova po futet në fazën e diferencimeve politike. Unë në vitet e 90-ta kam qenë i diferencum politikisht nga Raman Morina e Slobodan Miloševiqi dhe kam qenë i përjashtum njëjtë në njërë, që shpo ndodhë 20 vjetë mas shlirimit Kosovës. Për kundraze, në që se kishim korespondu shumë mirë, asë një arsye s'kishim pas për me pse me shkarku, po ai vetën e ka shkarku, në një farë forme nuk ka dasht me korespondu, edhe nuk ka dasht në një mënyrë Këshill drejtues. Ne Teatrit Kombëtar kemi kriju hapsin për zhvillimin e dramës originale, gjë që e parasheh ligji dhe e kërkon ligji taksativisht. Për 2 vjetë ne kemi vuë repertor në favor dramës original 90%, dhe për herë të parë këtë vetë kjo logjik për mbysën në favor dramës të huj, që ka instalu e këkshill që ka ardhë. Thjeshtë, këta njerës kanë ardhë thashë si instrument i punë dhënësit për të shkatru institucione, ka që. Qëllimi më në shkatru teatrin është të vërtet, sepse shumica për neve shumë mirë kemi korespondu, jemi konë shumë të hapun me to në gjdo formë, jemi të regu tonë kohën, do më thonë, tolerant. Në asë një moment dhe në asë një mënyrë, na jemi fy edhe kemi pasë dhe shpikje të vazhdushme publike, do më thonë, për media, kurse na nuk kemi reagu asë një mënyrë për arsyen se kemi të ashtë me rujtë. Edhe ato asë i personalitet, po dhe teatrin. Për ndryshe, mos marveqjet mes Këshillit drejtues të Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe drejtorit Agim Sopi u bën publike në janar të këti viti, kur u miratua repertori i shfaqeve për vitin 2018. Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës sot ka hapur dyert për publikun. Deri më 30 mars në këtë institucion në kuadër të javës e arkivit të hapur, të gjithë qytetarët do të kenë mundësi të njoftohen për sa afërmi me punën e këtij institucioni. 10 nxënës të shkollave fillore dhe të mesme të Kosovës sot vizituan Agjencinë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, ku u informuan për sa afërmi në lidhje me punën dhe kushtet e punës së këtij institucioni. Ata gjatë vizitës së tyre patën mundësi që për herë të parë të shohin se si bëhet rregullimi dhe përpunimi i lëndës arkivore, laboratorin e restaurimit dhe konservimit, atë të mikrofilmimit dhe digitalizimit e depon e kësaj agjencie,
ku i ftohti që mbizotron në këtë ambient, ishte i papërballueshëm për qëndrim më të gjatë. Kushtet nuk janë qas përshtatshme për qytetarët, edhe për njerëzit që punojnë këtu dhe për dokumente. Në siç përshtjet tash jemi në depo dhe ishte shumë ftoft, për shkak po vjen keq se ruajtjet e dokumenteve prishan ose edhe për punëtorët që punojnë kanë shumë ftoft. Pikërisht në këtë ditë historiani Eçrem Zenelaj ka zgjedhur që këtij institucioni t'i dorëzoi rreth 75 portrete të Gjergj Kastriotit Skënderbeut, të koleksionuara nga arkiva e muzeut të ndryshëm anë kënd botës. Dokumenta arkivore nga arkivi i Londrës, British Library, Impress, Napoli, Benedikt, Rom, Vjen. Në anën tjetër, kryeshefi i Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, Ram Manaj, tha se sfidat me të cilat ky institucion po ballafaqohet kanë të bëjnë me gjendjen e vështirë të hapësirave ku funksionojnë, teknologjinë e pa avancuar, kapacitetet e pakta njerëzore, si dhe digitalizimin. Janë këto probleme të trashëguara për shkak se ky objekt që është ndërtuar vitin 74 fatkeqësisht nuk ka pas asnjë investim për një mirëmbajtje më thjesht. Them më thjesht, nuk është bërë asnjëherë një gjelçërosje vetme në depo që është bërthama e institucionit ku ruhet ose ku duhet ruhet dokumentacioni arkivor, pallafaqohemi me probleme. Nuk ka klimatizim, nuk ka pajisje për mbrojtje nga zjarri që është elementare, nuk ka aparatura për mbrojtje të lagështisë në parametra të lejuar deri në 65%. Përndryshe, këtë vit shënohet 67 vjetori i arkivit të Kosovës dhe me këtë rast të gjithë të interesuarit deri më 30 mars do të kenë mundësi të shohin përsa afërmi punën dhe aktivitetet që bëhen në ambientet e Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës me qëllim të ruajtjes, mbrojtjes, prezantimit dhe përgatitjes për shfrytëzim të trashëgimisë së shkruar që posedon ky institucion. Ministri i Kulturës, Rinis dhe Sportit Kujtim Gashi ka nënshkruar memorandum bashkëpunimi me Federatën e Handbollit të Kosovës. Në emër të Federatës e Handbollit të Kosovës, memorandumin e ka nënshkruar kryetari Eugen Saracini, me qëtas federatat të cilën ai e udhëheq ka fituar përkraje prej Ministrisë së Kulturës, Rinis dhe Sportit shumën prej 219.375 euro për vitin 2018. Dhe përfundoj magazinën 21 Live News. Për më shumë informacioni, klikoni në faqën tonë të internetit rrëtëvë 21.tv. Mirëmbeqshi.